Nuk ka fund dhuna policorën daj pjestarëve të grupit Kumanovës. Avokatët konfirmuan sot se gjatë transportit të tyre për në gjykat janë kesh trajtuar fizikisht. Disa për tyre janë ankuar për dhimbje të kurizit të cileve u është ofruar terapia nevojshme, por me gjitha të gjykatët ka refuzuar kërkesën e paljes mbrojtës e që s'anca e sot me të anulohet për shkak të kesh trajtimit të tyre. Policia nuk ndalon së keq trajtuar i pjestarët e grupit të Kumanovës. Ata sërishu të torturuan gjatë transportit për në gjykat. Me të arritur në shkup, pjestarët e keq kanë kërkuar ndim jeksore, ndërsa avokatët kanë reaguar me urgjens. Më i keq i ka qenë Sami i njohur si komandan Sokoli, ndërsa dy pjestarët e tjerë janë ankuar për dhimbje në kuris të cilve u është ofruar ndihma mjeksore. Pavarësish ankesave të avokatve për dhunën në ushtruar ndaj klientve të dyre, gjukata nuk e patë rrugës të anulloj sansën gjytsore duke mos e konsideruar serioze gjenjën shëndetsore të të akuzuarve dhe ka vazhduar me sansën. Në sami e po të përqetok, që në filim pa se theksoj problemin me cilin po përbalën të akuzurit. Ajo është nga mënyre transportimit që e bëjnë një piesë e njësiteve speciale edhe atë nga burgu në gjukat dhe anasjeltës. Një pjesë prej tyre e realizojnë në mënyrë jo të duhur bartjen nga qka të akuzurit kanë lëndimet të dukshme dhe vërtet, kjo në dikon në shtëndetin e tyre, se si do të qunim atë tërtur, maltretim apo mënyrë tjetër, ungelet institucionove që të zgjidhin atë problem. Trupi gjykuës ka konstatuar se nuk egzistojnë arsye që sa ansat anullohet, prandaj me vendim të këshilit, diskutimi ka vazhduar me marje në pyqet të dëshmitarve të mbrojtur, si që ishte planifikuar. Me gjitha të gjukata ka konstatuar se të rrahurit nuk kanë lëndimet e jashme dhe se për momentin janë në gjengje të ndjekin procesin gjyqësor. Alsat kërkoj së qërime dhe nga avokati i popullit se qfar masash do të ndërmarë për të ndaluar torturën që u bëhet pjestarve të Kumanovës. Nga kjoj institucion, tanë se lajmin për kështë tretimin e tyre kanë mësuar nga mbediumet dhe që në esër ekipet e këti digasteri do të vizitojnë të akuzuarit dhe në bas të ankesave të tyre do të ngremë procedur penale. Gjatë seancës së kaluar, gjatë transportit më së shumti janë ankuar Shevqet Hallaçi dhe Dem Shehu.